Bllokimi i kanalit të ujmbledhjes të ujrave të larta të lagjes së centrale, se konkretisht përgjatë rrugës centrale, ka sjellë shpeshherë përmbytje të gjithë kësaj zone. Një ndër kanalet me rëndësi të rehabilitimit të ujrave të larta është kthyer në shqetësim për banorët e lagjes centrale, pasi si shprehen ata, ndërtimet pranë këtij kanali apo edhe mos pastrimi i tij, në çdo rast të rreshjeve, ka përmbytur jo vetëm rrugët, por edhe banesat. E një çështje shumë e diskutuar e këtyre banorëve, mbetet infrastruktura totalisht e dëmtuar e rrugës. Rrugë kjo, edhe pse në gjatësi jo më shumë se 500 metra, prej vitesh nuk ka përthithur asnjë investim. Të vetmet ndërhyrje që janë bërë për komunitetin e banorëve të lagjes së ish-fabrikës, ka qenë hedhja e çakullit e shtrim provizor, shtrim i cili është hequr menjëherë me shiun e parë që ka rënë. Kjo për shkak të bllokimit të kanalit të ujrave të larta, që del e rrëmben çfarë ka para. E ky investim pjesor pritet të ndodhë sërish. Automjetet e bashkisë kanë nisur të hedhin sërish çakull, por ky nuk është investim, thon banorët, të mos tallen me ne. Këtu duhen ndërhyrje me themel, në kanalizime e tubacione. Po su bë kanali i shkot. Është kot sepse është bërë disa herë kjo rrugë këtu, dhe disa herë unë këtu linda këtu u plaka, e di problemin e kësaj rruge. Të zgjidhet problemi kanalizime, çdo familje të hedhë ujra, të gjej vendin ujrave. Siç kemi shpenzuar neve, të shpenzojnë edhe këta që kanë bllokuar kanalet e lagjes. Edhe ka zgjidhet problemi, se kjo është me të punë. Edhe kryetari këtu, mjete, shpenzime, janë bërë gjithë, shpenzime, këto, shkojnë dëmë të gjitha, që a bërë, ja, soli këto materialet. Nuk më duket, e mjaftush me ishte, une kapa, shkojnë ima atje, të zgjidhin problemin ku qëndron defekti, që prishet rruga një miherë, se këtu është asfalt, është asfalt rruga këtu, ka bërë në Veroxha. Që mos të prishet, më të zgjidhet problemi ujrave ja kaq. Kë në të jemi të zgjënjër. Punuam një jetë të tërë. Hajde një, hajde një, hajde një, hajde një. Jemi, e vërtet ashtë jemi të zgjënjër. Ne si popull. Unë neve, pa të kanë filluar punë që 15 vjetë që u plaka edhe akoma vetë me gjinjështra. Ja, kjo është. Ne jemi shumë familje këtu. Jemi rreth të mos nga boj gjallë familje. U ka martu 96. 96, jemi sot nuk e më parë njëri fare. Se që betë ku betë nga dhe nga vinë, në atë parë është punësimi njësimit. I gjithë familje që janë këtu, gjithë familje, nuk kanë nasin të punësuar. Rrugat që shikon, njëzit për rinë po që lartë. Fëmit janë, po thuaj se i qojnë më kratë gjithë jetë në kopëshonë nëse në shkollë. Rrugën që shikonin vetë. Nuk bë është rrallit se ne duham të abim me njëherë, nuk bëhet me njëherë se kjo dojë fesin matë. Ne jemi jashtë, jemi jashtë teritorë, nuk jemi bëna për në qitetit. E mirë është që mbas, si mbas halëve, si mbas që kemi të tjede, dhe në të nimojmi, si mbas halëve. Në kjo se nuk kryesh, dhe kjo puna kësu është, nuk e ma pamit bukur. Dhe puna jo në kjo se nuk përten ujët lata, pëse bëm bëra përna. E pe blonë në kjumit, pëse më të nukluar për atje, se kënë ujët lata. Dhe të rimisht që ujët lata ka, themi, rëskodre. Kota dhe të rimisht që do, duam, as duam ne, ka ujra bi, toksore. Shpresoni që të bëjt rruga? Jo, nuk bëjt, është vesemi madhë. Nuk e bëndot. Nuk e bëndot. Nuk e do i festim në mërë, do disa milion lekë i festimi. Êshtë e festimi shumë në ndihë. Qa latë bëtë, po është shumë. Se do e ujtë latë, do shumë. Janë zënë gjitha ndejë, do pëshë shumë shtëpia, shumë ndërtime, pasajtë bëtë. Do e da fillojnë nga themeli? Po nga themeli, se po së të bëndë themeli këtë është. Ja urdo, kanal, ja shkoni vetë kanal, të sot. Rapi ke pare shqyut, hajdi prapë pas një jave, në kjotë bas shqyut, shkoni së këve e kjo, vetë prapë në detë. Plus u e zëdhe që janë prapë në detë, turpi zotet, turp, kjo turpi më madhë kjo, gjitha u e vend në detë, u e zëdhe. Po nuk është e saktë. Nuk është e kësa, se nuk bëtë puna kështu. Filo është kështu, burimin e ka lartë, aty lartë e ka jo. Blokimi kanalit, një shqit bjera, gjithë kjo, këtu do vej në lungë, e gjithë, i shkotë. Këtë që po e bëjnë këta. Po kanë hedhër në para këtë vjetë, hodhën këtu asë në qikë s'ka. Në kjo hodhën. Kjo e hodhën me vëzër dhe tia, asë në qikë s'ka. Po së bëndë e kanalit, pritë dhe jo atje, është kotë, është kotë, fare që bëjnë. Është kot për mua. Që se do binde në shi nesë, ose pas nesë të vishet dhe qikosh tu. Që nesër e kënë kanali? Që se do ketë shirë, isha allat ketë shirë dhe do qikosh. Dhe të finë moshtë. Sa ju shetëson rruga? Sa ju pengon? Ne ke kaluar kodrave fëmija për në shkollë, duke e gjurë panëllonat, kaluar në për ujë, kjo është skandal. Kjo është skandal. Kjo ka qenë me asfalti kur, këtu, brenda fabrikës, këtu ka qenë me asfalti gjithë. Në është herë dhe u prishën, bënë ato që në tesin këtu, hapën kanalet atje, bënë me gura, për balë. Banorët e kësaj zone të harruar shpesh kanë fol me revolt, e këtu janë mbi 200 familje që jetojnë pranë ish fabrikës e qimendos, të izoluar nga qyteti për mos investim në vetëm 500 metra rrugë. E në fushat, thonë ata, të mos guxojnë të vinë njëri.